është e studiuar dhe e argumentuar dhe e konkluduar që edhe një dekadë tjetër, trendi do tjetë ky. Më shumë do ikin se sa do vinë. Në të gjitha vendet, sigurisht sa do jetë raporti ikjeve me vetveten, kjo varet nga vendi në vend. Ama është po ashtu e qartë që nëse ne do të bëjmë gjërat e duhura, dhe gjërat e duhura i dim shumë mirë se kush janë, cilat janë, dhe jemi një vetëm ne që mund t'i bëjmë, pa tjetër që do t'jemi ndër vëndet që do t'a stabilizojnë këtë trend. Që shqiptarët kanë ikur, ikin dhe do ikin, janë këthyër, këthen dhe do këthen, kjo është gjëja më normale pasi kemi dalë nga bunkeri i komunizmit. Por, që ekuilibri tjetë më i qëndrushëm, kjo kërkon që ne, kur punojmë sot, të vazhdojmë të bëjmë atë që kemi bërë në këto vite, që të mendojmë edhe për nesër. Që të mos mendojmë vetëm sot për sot, po të mendojmë edhe për nesër. Që kur bëjmë reformat sot, të mos themi që shiko se ti lëm njerëzit mos paguajnë energjinë se do humbasin vota. Ti lëm njerëzit ndërtojnë pa leje se do humbasin vota. Ti lëm njerëzit futen në për universitete me mik se do humbasin vota. Ti lëm njerëzit kështu e ashtu se do humbasin vota, sepse ashtu në fakt. Ne jo vetëm që nuk fitojmë vota, por humbasim Shqipërinë. Dhe prandaj, edhe në këtë pikë, ne jemi dallimi me ata. A ka njeri që e beson që LSI-ja, mund të pajtohet me një shtet ku ajo është pjesë e pushtetit dhe ku funksionon merita? Përveç meritës së të qenit antar apo aksioner i LSI-s, unë nuk besoj që ka. Dhe kush e mendon këtë ka i problem me mënyrën e vetë menduarit.